Partia Socialiste duket se po ndryshon kursa i takon Ilir Metës, ndonse Edi Rama përtiste më të madhe se spionët nuk do të kenë më vend në politik, duket se mazhoranca është rrequr nga plani për të mbyllur Ilir Metës derën e parlamentit. Pasi autoriteti i dosjeve deklaroi se ka dyshime që Ilir Meta të jetë spioni i sigurimit, PS doli menjëherë me disa propozime duke kërkuar ndërhyrje në ligjin për autoritetin e dosjeve, kodin zgjedhor dhe ligjin e dekriminalizimit. Vetë Aulan Balla shpreh se do futen përcaktime që bashkëpunëtorët e sigurimit të mos kenë vend në politik. Mirëpo kemi një ndryshim kursi 180 grad. Kryetaria e Komisionit të Ligjeve Klotilda Bushka ka deklaruar sot se synimi i PS-s është të bëjë transparencën dhe jo të përjashtojë njerëz. Ne thjesht do të jemi të kujdesshëm që të ruajmë standardet, por nuk është e thënë që është e prerë me thik ndalimi. Ka vende që e ndalojnë në mënyrë kategorike, ka vende të cilat i japin një periudhë të caktuar kohore. Gjithë shqetësimi ynë është që ne të bëjmë një propozim, i cili t'i kalojë edhe filtrat kushtetues, edhe filtrat e Strasburgut, pra nuk ka kthim prapa. Shprehet Klotilda Bushka. Sipas saj, fokusi i ndryshimeve ligjore do të jetë tek vetë deklarimi i kandidatëve dhe jo tek ndalimi ligjor. Sipas saj, rëndësi ka që do të bëhet transparente e shkuara. Në rast se nga deklarimi rezultojnë fakte të pavërteta, ligji ka sanksione administrative deri në penale, duke ia lënë barrën e vetë deklarimit vetë subjektit. Tha ajo. Pra, PS duket se do ndërhyjë në ligj që të hapet dosja e Metës për vendosja e kufizimeve ndaj tij, duket si e vështirë. Nuk dihet se çfarë ka ndodhur, por duket se si PS ashtu edhe Meta i kanë ulur tonet. Vetish presidenti nuk ndalet më te kjo çështje, ndërkohë që edhe PS duket se ka marrë me qetësi ndryshimin e ligjeve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.